Frirje emocionale po del ashtu spontanisht. Për si që e ndjen vetë të rrezikuar. Për si që e pje si reagolla unë, pra ndaj. Ti reagon si kur unë të kemë bërë kush e di se qëfar në kati. Në këshe se këtë jetoj. Shtë që do të përflasim se si edhe në kam parë atje ku nuk do të kishim parë. Qëfar lidhje ka kjo me të tjerët? Ti qëfar me to? Hedi. Unë tjetoj nëse të unë dhe ty. Unë ty të... Ti duhet më kuptosh edhe ty të ka ndodhur diqka e nxënqme. Asë njerë. Se di se ti... Ti më lëndosh. Nëse lëndosh ti atë e lëndohem edhe unë. Unë nuk duhet shes kulturë dhe mësjeve për para debilave. Kërse ty... Ty të vjenë mirë. Gjenë ljeset nga mendja kur të mërë dikush në telefon. Dikush që të adhuron. Këtë pëlqen ti. Këtë pëlqen që të adhurojnë që të inspirosh. Këmë të inspirosh debilat e ljabakët. Ed! Lutëm, lërë vetë. Kam nevojë të jemë vetë. Gabimet përmirësoj, njëri ju edhe pëndojti. Shko dhe pëndojti diku tjetër. Unë nuk jam as prift as hoqët mërën në mëkatet tua. Ti këtë e quan në katë, vetëm për këtë ty të përmbys bota. Ty Edi djali që ishte në gjendje të ndryshoj bota. Nuk besoj që këtë djali tani për një kompleks dvogër të vetin për e shkatron vetën dhe mua. Edi, të dalin... Ka tra gjyshata, nuk pëshe. Po bëshë si ata djemë të mamit, që jetojnë jetën ashtu si që kam suar mami. Mos bëdhëm kështu se do të aturkrosh mami, në pastaj, qka do t'ju thota e shoqeve të veta?
Jali sa i duhet ta ketë një nuse nga elita, që është e ndershme që shkërdhet si prostitut më e fliqt, por ama shkërdhet fshetës. Të gjithë e dinë, por i pusim vesh në lesh pasi të gjithë janë pjesë e këti pislëku. Ti je bile më i ketë se këta debila, pasi ke aq frikë nga se qka do të mendojnë ata. Po, je më i ketë, pasi e bëri ligë dhe atë pse për një i gjë. Ti me fletë për vlera dhe jo vlera. Ti që e bërë muti, vërtet. Këto. Këto i quen i gjë. Këto ti ka dërguar dikush që dëshiron të të vendoj. Këto fotografi, para se të mi dërgoja i dikush njeri ka fotografuar, kuptan fotografuar. Me aparatin e vetja ka bërë shkrap dhe ka ngurcuar kohën bashkë me personajët në këndgjarje. E personajë kryesor në këndgjarje jetë ti. Ti duku u lapitur me këtë djallë. Kështu ja ke uruar ditë lindjes. Nuk ishte ashtu. Po si ishte? Unë isha e pirë. Në këto jenë sa që të shkojmë në ditë lindja, e më thasë se do të vijë dhe ti. Ti nuk i erdo më filova të pipër, atmosferë pijam zuri si shumë shpejt, si duke në kishim putur di shkëm pije. Sa letër shkur për gjithë shka që me ndodhë neve njetë, fajtor nuk jemi ne. Për fajtor është dikush tjetër. Dikush që nuk në do. Në një armik i fshet i uni që mundohet në shkatroj. Në të fotografi kjo djallë... Jo, nuk ishte! Paj, me ndi vetëm se njerë unë djeva mirë për një moment, disi u relaksove dhe pas taj në kembajnë. Ja more në goja, po. Ja fitë mirë e mirë që të vazhdo është në ndjenë në relaksimit që kishë. I cjerë një shpallë e në gazetë. Mua marë në gojë gjithë atyre që tregojnë mirë Barceleta dhe gjithë atyre që, që më bëjnë të qeshen dhe të relaksohen. Do t'i ndihë shumë punë vetës. Bravo! T'lumë, Teddy! Bravo! Këtë ma thot, Teddy! Po nuk jam iti! Nuk jam i askujtë, më spaku iti! Unë jam një njëri që i ka apur sytë dhe shikon botën ndryshe. Një njëri që ka menduar që dashuron njëri e në vërtetë. Për ja. Unë ja nuk jam as i pari, as i fundit që i kanë thot kjo. Nësë ti nuk jam as i para, as i fundit që e kanë bërë këtë, e në prerë, këmë bërë prerë, vetëm se të një. Po dhe ty me elë që në gjithë! Jo, ajo ishte vetje me përfiturimi saj, një ide fikse e saj se mund zhvillohet i qka mes në e shumë këtë qarohëme, lakin qdo gjë është e qartë këtu. Ide fikse? Sa mirë po jarë syeton gjërat kur të konvenojnë ty. Pra pas ka qenë ide fikse, apo? Po duke u fërkor me njëri të... Se më pëlqen damari. Edhe po të kesh nevoj për një pik uj. Unë do të sjell një lullë. Po kur për uj nuk do të kesh nevoj. Se shkoj tani nuk do të kthehem më kur. Nuk do të kthehem sa të jem gjallë. Do të flej pa çorapa për sikletë. Shko. Shko, endur nuk e shkuar? A nuk kupton? Shë e madhe shtypit, kë e vogle shtypit, po e vogle shtypit. Frinjë, dhe fjallë shkokë. Nuk të dëshiron që shtoj edhe më shumë vatë. Shko. Shko. Shko kunduash! Thank you.
Mos ashtu, mos! Mos edhu të zemrot, pastaj. Mos! Pastaj qëfar do të bësh, ha? Ti duhet t'jesh i mirë dhe i sjellshëm. Çdo ditë ti thuash të dua. Ashtu pëlqen aty. Po, më pëlqen. Më dëgjoj mua ti, e di unë të... E di... Nga e di... Ja që e di... E di dhe të thash... Nuk jam lindur unë kështu plak... Edhe unë dikur kam qenë njëri... Atë... Si kam qenë se... Më duke i ze, edhe hekur mund të haje. Qëfar ndodhe? Më të vërtej të drejt që e ti. Në shiko punën të ndër ti, mos më shiko mua. Po, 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 ashtu, ashtu të duke ty, pasi tani, ajo është në këtë akvarion. Dhe nuk ka se si të del, se ndryshe do të kishte ikur që moti. E di unë këtë, e di, nga e di, ja që e di, po mjaftë të tani, mjaftë, mjaftë, dajtë. Ti që nuk jem mirë, më i bi. E bi. Edhe... Se të shtëngom këtu... Këtu në gryk. Edhe se të dhem shumë... Këtu... Këtu në ku del shpirti. E di... E di nga se ti ngjan shumë me mua, më i bi. Ti e njësoj që kur unë. E ti... Për nuk kemi se qëfar të bëjmë. Ja, më shiko mua, ha? Unë po jetoj. Pse do të pyesish ti? Për ja, ashtu... Jetoj... Jeton një rehu. Ashtu kotë se koti. Por ama jeton. Ashtu jeton njëri. Do edhe pak? Jeton njëri. Ashtu kotë së kotë. Por ama jeton, se edhe ajo është jetë. Flej, zgjohet në mëngjes, të njerë më vonë, të njerë më heret të... Do njerë gjithë ditën rri shtrirë në krevata, ma jeton. Ajo është jetë. Del nga shtëpja, esë në përrukë, blenë ushqim, raki. Kur ka para, kur nuk ka, merë verë si vetëm raki. Ashtë, edhe, ja... Për shemë shkon në teatr, në bëfejnë e teatrit, shkon në televizor, pëthet në shtëpi, i mbush dy gota dhe pi. Pi për shëndetin e saj dhe pi për shëndetin e vetë. Ja cakron gotën dhe i fletë për shumë gjera. I ka numruar ditët kërë në këtën që e do. Dhe tani, tani ja përsërit për qdo dit. Pasi tani, kupton se është dashur qdo dit të thot se sa e do edhe atë, edhe atë disa herë në dit. I thot se, se i mungon. Se i mungon shumë. E ajo tani, atje
sigurisht që të gjitha lulet që i dëshironte. Atje diku larg për të oqeanit. E ky vazhdon të jetoj këtu, duke e pasur zilja saj atje. Çdo natë bie në gjumë me një dëshirë të vetme, që ajo natë të jetë e fundit për të. Dëshiron të vdesin, të vdesin natën. Natë i duket ishim më mirë për të vdekur. E edhe është më mirë. Çdo gjë për te që të sohet. Ti i mbyll qepallat dhe nuk jap më. Mëngjesi zbardh. E parë se të vazhdon të zbardh. Ti lëndrosh. Natë. Zbardh mëngjesi. Çdo që është ashtu si që ka qenë çdo herë tjetër, çdo ditë tjetër. Të njëjtat lëvizje të njerëzve, të njëjtat zhurma, të njëjtat drejtërima, të njëjtat përshpërima, çdo gjë është e njëjtë, çdo gjë. Vetëm se ti nuk je më. Mendoj, nuk je këtu, je diku, andej diku, diku ku, me... Oh, bija ime, mos ashtu, mos, ti po qanë, të vjen keq për mua, mos, shpirt, mos për dëgjo mua ti, po unë vetëm ashtu flasë kotë së koti, mos më dëgjo ti mua të tjetë mirë, të të shohish, të paktën për ty të tjetë mirë. Ne jemi si dy lule në mes të shkretirës që askush nuk i do, që askush nuk i kërkon, askush. Ja, edhe mua këtu më shtërgon. Më shtërngon, e shpirti nuk del. Nuk do të dalë, nuk do, o Zotë i plotë fëqishëm, mos ma dëmto të rrurim. Aty pash 4 persona të veshur me smoking dhe me nga një qanë të duar. Urdhroni u thash, pasi me ndodha se kanë gabuar panesën, ndërsa ata asë për drejtë në mrenë duke më shtyrë mua nësh. Ullën në dhomën e ditët, në zorën në disa fletore, dhe u bën gati si kur të fillojmë bletën. Të fillojmë, tha njëri. Qëfar të fillojmë, tha shumë duke të ashtë të apër, me tje se janë e shtëpim time. Ndërsa i me vjetri më drejtua, dhe gjithë këtu ne kemi ardhur që të bindim që ti të kandidohesh për kryetar të këti shteti. Qka? Unë kryetar, por unë gjithë jetëm po ishaj politikanët dhe kryetarët. Si bëhesh ka që unë tani të bëjmë kryetar, ha? Të keni turp, zëtri kryetar. Kjo që bët nuk është fare në përputhje me protokollin e sjeljeve të burave të shtetit. Jo kërkoj... Keni kujdes në tarë. Jo kërkoj në djezë, zonjush, që ju preka atje ku kam qeft ju prek. Po do t'ju mundsoj që në t'ardhmen vetëm ju të më prekni atje ku kanë qef, unë të më prekni. Mersi, o? Madam, dhe ku mbetëm? Po, u thash unë atyre, jo, nuk vjen parasysh, tha njeri. Pa tjetër duhet të kandidojni, ju jeni shpresa e vetë me këti shteti. U thash e paska qitë reqin anë në këti shteti që mua në paska shpresë të vetë. Pa tjetër dëryri tjetëri. Ne kemi u lumtuar gjatë dhe kemi ardhur në përfundim, se vetëm ju mund të shpëtoni këtë vend. Okej,
Dagor! Hajde pas duar. A mund për prisni një moment se ta pyes gruan. E dini ju, First Lady është shumë e rëndësishme në këto punët e leshit. Me ndaj shtetit. Dagor, më thaj ma i vjetri. Dhe unë isa në për ato koridore. Ecë, dheri sa rrita tek një der. E apa derën tha aty pash një grua që po flynte. Wifi sneaky, i thash! Edhe shiron me ti të bësh First Lady e këti shteti. Ajo përgjumë më rezu shpeqisht e më drejtua. First Lady o ti njeri? Bukur nuk ka shtet më të mirë edhe në këtë mund shteti bën fundja. First Lady është First Lady o ti njeri? Dakor, okej, okej, thash dhunisa në prato koridore, ecë. Ajo fisnikja që po flinte isha una, po? Nuk e di, zemë në gjante me ty, po bësisht e pak... Isha, po nuk isha una. Më vjen keq, shpysh, më duke ishte dishte një tjetër grua. Poshtë. Edhe në ëndra nuk më lehën të ty. Sa mërë po ëndër ishte gjithë kjo, pse? Në ëndër njeriu ti dele e që me ndonë gjithë kohën. Ti asnjë nuk me ndonë të martohesh me mua, pra ndaj edhe në ëndër nuk më shesi gruan të ndër. Sa mërë këtë gjë, e kemi të qaruar shumë... Unë nuk duha që ti të më gënjesh. Të të gënjej? Po, ti me ndonë vetëm për vetën të ndë, karjerën, ambicjet, ku nuk me ndonë për mua, për ndjenjat e mija, nevojat e mija? Nuk është të vërtetë, unë vazhdimisht bëj plane për me të dy. Zemër, ka kohë për gjitha. Martesa është vetëm çështje kohë, është ende herët që ngërkojmë vetës gjithë këtë përgjithësi. Përse insiston atë qënë martesë, sikur dëshiron që kohën të ashtu shtetës për para më shpejtë, sikur nuk e di? Ti për herë ke pasur familje, ke jetuar me prindrit e tu, pra nda edhe të duket se ka ko. Tërsa unë, nuk kam pasur kur familje. Vetëm e kam ndruar familje. E ndroj edhe tani. Ndroj që të kemë familjen timë. Një busqeshje e ngrohtë për mua ka shumë vlerë. Një busqeshje fëmijë. Kupton? Dua të krijoj familje. Dua të bëjmë nën e mirëfill. Dua që ti tregoj nënës time se si duhet dashur fëmijë. Fëmijët nuk kam faj. Unë për erë kam pasur vetëm gjysë në dashuri. Asë njerë të plot, gjysë në dashuri nga nëna që është këtu me burin e dytë. Gjysë në dashuri nga babaj që është në Amerikë. Për erë gjysë mjetë, gjysë frimarje, gjysë... Zemër, po ai pejsazhi që do të kemi për para shtëpijë sonë, ha? Këtu, dera e shtëpijës. Tu ajo proska e vogël që do të rjedhë mese për mese oborit, këtu shelku me gjethet e varura, këtu përreth lule që do të pëlqenë ty, në mes të luleve që do të regulloj unë, do të kemi... Bunarin e ujit, ku çdo dit do të nxjerrim uj me kova, ashtu si që kam bërë së tërgjyshit tanë, eh? Do të kemi edhe piano. Unë të shkruaj në katën e parë, ti do të luash me piano. Tërën pëm pëm, përën pëm pëm, përën pëm përërërën pëm pëm. Ku të ftojnë ty për koktej pas koncerteve, ti do të thuash, qëfar do të thuash, ha? Që të ure. A, jo, do të thuash, jo, më fani, sepse unë duhet të shkoj në shtëpi, pasi atje më pret njeri ju i cili më smirje vlerëson muzikën time. A i më ka pregatitur darkë dhe kur të vishë këtu, tavolina është sruar, gjithë kondë vetëm qiri të ndezur, sepse nuk do të kemi rrymë, edhe nuk duhet të kemi rrymë, pasi që shtëpinë do të kemi në majet e një malit. Duhet të jemi të lidhur vetëm me natyren dhe me dashurin tonë. E kur të vinë muat më ftojnë. Për promovimin e libri do të them, jo, nuk vi sepse eda ime do të më linë një djallë. Po, djallë, nuk do të lindësh në spital, po, këtu në shtëpi, unë do t'jem edhe babaj, edhe mamija fëmijës. Ja, ky është djallë në shenje e dashurison, ha? A i do të bëhet më i mirë se babaj ti. Asnjëherë. Natyrisht që do të bëhet më i mirë se ti, më i mirë bile edhe se unë, pasi a i do t'jetë pjesa më e mire në jetë të dyve. A i do të mbaj gjallë dashurin tonë, ha? Jo. Si jo? Unë nuk dua që a i të mbaj gjallë dashurin tonë, atë duhet të bëjmë ne të dy.
Zemër, ne djalin ton do të arrisim bashk. Bashk ne të dy. Ai do të vazhdoj dashurin ton. Dashuria jon do të rritet dhe do të rritet. Dashuria jon nuk do të merë fund asnjëherë. Thuaj e di. Thuaj që dashuria jon. Çfarë do që do të ndodhë dashuria jon do të triumfoj. Zemër, unë pa dashurin ton dhe nuk mund jetoj. Egoist. Nuk mund jetohet pa bukë, pa ujë dhe pa e, pa dashurie ton. Jo. Nuk jetohet, unë nuk mund t'jetoj. Po t'ishtë të kështu të thëshe ne nuk mund t'jetoj, kupton ne të dy. Dhe gjelëvër, zajqë cisërajnë, era fërfëlanë, ha? Kushtë si dhe? Jo ullë këtu si sultanë, e po knaqesh me bukurinë e natyrës, ha? Nësë është gratis kjo bukurinë e natyrës, ha? A ke pagu? Ha? Ti marr lejë që tullë është këtua, jo? Prej, kujt? Pena në standër. Ja nuk përshen se që a shkruon këtu? Ha? Këtu shkruen. Nese nuk është menësi se që a shkruen. Janë emrat tanë të vendur aty. Këtu as kusht nuk guzan të ullet. Ky vend është ashtu. Si i thonë ati vendit? Eksteritor, sikur ambasadën dhe nështu se e. Dabo, plako, ti ke hynë a herëm në ambasadë pa pyetur njeri. Ha? Jo. Jo, ha? Jo, bra. Po shlesin më plako e ullë këto pa pyetur kam? Ha? Kam të pysh. Plakush. Neve, plakush, neve. Ha? Vetëm atë dole pa kësë në ajer të pastë. Ha? Plako, pas ke dal në ajer të pastë, ha? Se atër për pi cigare. Ha? Nuk e t'in se cigara të dasim t'a kush, ha? E ke di... Shë për që plak, edhe di edhe pi. Plako, e di se cigaret vrasin, ha? Ti a dëshiron të vdesesh, ha? Mos pi cigaret, plako, se do vdesesh. Pitre, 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 po mos pitre pe ashmiret, ato... Ato nuk bëjnë mirë, ato të bëjnë damë. Ti për këtyre që i pijim ne, të të gjejtë ma mirë. Hajde, takush, takush. Ti të pak kur po të thomë. Po të dhe, plak. Po e refuzon vëratën ti, na? Aaa, është në, ha? Nuk le, na në mërë sotni, ha? Ha? Falë me të qifë, shara, falë! Shfarë të shëronë i prej me? Ha, e te, e te, plako, unë të shëroj. Që ti të vdesesh. Jo, prej te e dëshiroj që ti mos të egzistosh fare. Dëshiroj të mos të egzistojnë fare plesht muta parazitë si ti, që jetojnë vetëm nga pensioni. Si do të kishte qenë që ti më japish mua pensionin tënë muaj për muaj dhe unë ty të japë nga një cigare muaj për muaj, ha? Do shta t'ja për e diqka tjetër. Qa? Shqipi një sofës, asë nga më takët.
Mos po do me trudi qka me ngull. Ej, ja kishim qenja për ta ngull, ha? Ha, plakush? Nuk e di, a i punon këtu e ndë ajo... Kuj? Ama të shua. Ama të shua, për punon. Feci, feci, feci. Kërë kur dullën këto viagrat e mutit, këto pleqt e leshit, njërin gjep në bajnë viagra, në tjetërin në bajnë kondoma. Nuk mund të vish në rend për e këtyre parazitve të mutit. U ju më rëpash, ku të pleqt shetë. Kuptove! Thuaj mërë po, kuptove? Po, kuptove. Pa, është më përgjallë. Ku mbeta? Qëfar dëshirojmë ne? A, qëfar dëshirojmë? Evo, plako. Unë dëshiroj të bëhem automekanik. Jo. Dëshiroj, plako, të bëhem deputet. Dëshiroj, plako. Jo, deputet, dëshiroj plako të përë, ministrë, dëshiroj të përë, ministrë, e të kemë një katër sekretareshë. Njëra në mëngjes më pregatis qajnë me hashash. Tjetra në drek, oj, falendere, tjetra në drek, më pregatis një vit pastër me kokainë. A i din, ashtu si që përdorin ministrat kokainën e pastër, dërsa pas dreke, ato dy tjera duat t'i ngullin kabinet. Dërsa ndark, plako, ndark, dua që çdo natë ta vrasë nga një mut plak parazit si ti. E unë, ti që dua, bos! Unë dëshiroj që gjithë ditë të mgares policia, e kuta dhe trapin, mos mu të mkapin. O drave, dua dal televizorët duke ikur, ata përma, u ik, ata, edhe kajnë, më mu të mkapin kohë. E unë dëshiroj që të ishë për market, ha? Natë në ti vetë. Vet, edhe të mbushin të gjitha karosat me cokolata dhe mandaj, dalë si babatimër, edhe të hedhe familje me cokolata. Merdi familje! Merdi! Ti, plako do t'jesh plako i parë që unë do t'a vrasë. Ti do t'jesh viktima ime e parë. Ti ke nderin t'jesh i pari në diqka. I pari në pastrimin e botës nga pleçt muta parazit. Bos, ti, me se patëm për një me për të vrak të plakën, dhe vetëm dëshëm talën i pak. Edhe jetë është një talje, edhe vdekja po ashtu, sot je, nesër s'je. Sigurisht ti shpesh ke menduar se si është kër vdiset, si është kër vjen të stacioni i fundit, ha? Ke menduar, apo jo? Po, shpesh. Atër unë do t'i shkurtoj mendime këta shky. Gjotra, unë shkova. Unë nuk duhet të kemë më punë me ty. Unë nuk jam vrasës. E ti shfar je ti, ha? Ti e një pigacat ke mutit, ti e një pil i shtrembër, ke frikë të shohë gjak, ha? A do të shohë gjak unë tënë? Po, Josi, ti ke dhonë, nuk duhet të vrasës. Ishte një tani në u bënë dy pil dhe shtrembër. E shepe ka kam punën? E shet? Nuk ka këtim brapa, nuk ka këtim brapa! Vetëm kështu ne mund të arsvetojmë eksistencën tonë duke pastruar botën nga këto mund të ables parazit! Përse të presim të vdesim e të shkojmë në ferë kur mund të akrirën ferën vetë tu dhe të knaqemi në të! Keni frikë, ha? Keni frikë! Frika e paralizon njeri unë plotësisht, frika e shkatron njeri unë gjitha shisat dhe nga njeri homo sapiens se shëndron në homo homiq, në homo pill, në homo piz! Ta shumë në mua ngre frikën juve pillë dhe pësorës. Tashok, juve, dhe t'u angretë rinë. Bo, së blodhe. E ty, Flako, ty, ty tash dhe t'a presë Greklionin. Edhe ti, dhe dalë nga dalë dhe t'kalosh andej dhe të shqetisish në përbaqe me lule. Nëse je për ato bashkët, nëse nuk je, plako, nëse nuk je, atë do të shifemi bashkë në ferë.
s'ka gjë. Te kanë lënduar? Jo. Jo, nuk kam gjë. Drak i rashit e dreqit. Kur i mbushin hundet matë mut, nuk din se ku jënë e qëfar bëjnë. Jo, nuk kanë, faj atë. Nuk e din qëfar bëjnë. Mund të të mbysni! E kam atë fatë. Dikja për dëshurin, zemër. Zemër, dëshuria, dëshuria nuk është loj, dëshuria është punë, serioza. Unë këtë për pak sa nuk e pagova me jetë, zemër. Zemër, zemër, në qofë se vëvdisja vetëm një gjë dërë më ngellë të gjekë. Qfar? Ja, gjithë botë e mori vesi sa unë ty të dua, kurse ti e ndenë më tregove sa më doa, po jo. Unë, zemër, ty shumë të dua. Edhe unë ty gjithashtu. Ua, sa kopratë e me fjalet, edhe unë ty gjithashtu. Zemër, nëse unë tani ty të putë, ja kështu. Dhe tëmë, uaa, sa ere keqë të vjen nga goja, ti si do përgjigjesh, edhe ty gjithashtuat? Jo bashashtu. Jo bashashtu, a? E si atëherë, a? A shtrejnëta i ke fjallet, zemër? Zemër, nëse, nëse nuk më thua se më doon tani do zhvishem lakurish dhe do dalë në dritare dhe do bërtas. Hajde. Zemër, ti vazhdimisht po qesh punë, seriozisht e kam. Zemër, situa që ne të ty të rikë bubullohemi pak, ha? Hajë, zemër, të lutëm zë plasën, nështë, ka bërë? Jo, se këtu si jemi rahat, mund vi Edi më... Aaa, mos u mërzik për Edin, zemër, sa të shoj derën bjullu nuk hy. E, sa netun kam dejtur aty jashtë kur harohat e këtu me Edi. Po, më në disi nuk më djemë rahat. Disi si shumë shpesh nuk më djesh rahat. Jo se kjo, jo sa jo, jo se ko kam dhem, jo se... Hej, a di qka? Qa? Ta organizoj një dit tjetër, ok? E, ai Edi a do t'visët? A, nuk e di. Jo, thash edhe se edhe të takoja edhe atë, ndoshta ka marrë ndo një muzikë të re. A, muzika, zemër, pun të qaj balin me muzikë. Unë kam më shumë muzikë se sa Edi, zemër, kjo për shembull është Keith Jarrett. Është Keith Jarrett? E, po mirë, është, nejse, është muzikë me piano, nuk më intereson. Kjo është Misa Kriola, para mendo, kjo është, edhe kjo është muzikë për të kishë, nuk më intereson. Ky tipi, zemër, është Jan Garbarek. Para me ndo tipi nga Norvegjia, muzikën e ka njëtë si shqiptare. Sakë si ti bje njëtë si kavallë. A të lëshoj, zemër? Po. E, ke di shka për të pirë? Po, zemër, si kjo, si. Fani, nuk e pas keni mbyllë derën. Mendova se e vetëm. Nëse, unë do të shkoj. Jo, jo, prit. Ave, ne po pisetonim vetëm për atë tipi norvegjes që i bije saksit, si ka halë. Kërcetimi lakin për Garbarekuna. Nuk është bashashtu, po nejse. Unë shkova. Prit. Unë desha t'ju bëj nga një kafe, me një, prit. Mirë bëja qipësha, nuk jenë qfaqe ti? Po më paroj. Ta qipësha teatrin, shumë shkur ta keni fillu t'i bëni qfaqe. E takova t'bljakun, e t'leva. Dhe shumë djath i mirë, djath shari, provoje.
Unë shkon. Këtë gjallë shkon me vetë ku që ka bërne. Prit pa. Unë po shkoj t'i blej një dushin e vetë, a ti, Edi, ti voja ashtu tavolinën si e ke zanat për mezë, a? Edhe ku t'ka e, ke një mashkull i përkryer. Kur do të bësh i famshëm unë këtë fotografi do t'i shes. Përse mendon kështu? Pse kështu është? Ke qenë studenti më i mirë në fakultet, mirë shkruan. Ke guximin që askush nuk e ka në këtë qytet. Ashtu lexon për paron, për herje në hap me kom. Edi. Unë do të bëj një ekspozitë me fotografitë tua nga këndi që askush nuk të njeh. Ti biografin po më shkruat? Pa edhe mundem. Unë të kam përcjellur shumë në gjithë shka. Kam fotografi tua, kuptohet, jo prej gazetave. Pastaj i kam të gjitha ato poezit dhe tregime që i lexoj shpesh. Do njëherë edhe nuk më se gjumi pa lexuar diçka që ke shkruar ti. Mirë që i paske ti, pasi që unë i kam humbur. Përveç kësaj, unë... Po? Ti shkruan për dashurinë mirë, por nuk shkruan aq shpesh, për duke si kur ke tur. Ashtu më duket. Për atë arsye ti shkruan aq rrallë. Mendoj për dashurinë. Jo edhe aq rrallë, por në këtë botoj atë poezi. E kam titur se kështu do të përgjigjesh. E, a do të më japish të lexoj atë poezi që ende nuk ke botuar, a? Jo. E kam titur. Pse? Të vjen turp? Të vjen tur të tregosh ku vërtet je ti, ku nuk fshihesh pas asaj frazë. Shumë si larë shkove tash, a? Më trego, sa herë njeri ju mund të dashuroj? Më shumë pëse njëherë. Dashuron aqë sa ka dashuri brenda vetës, aqë dashuron. Dashuron deri sa se djek dashurin që e ka brenda vetës. E kur të djek atëherë më nuk ka dashuri dhe vetëm vegjiton. Këto gjëra i ke me të lexuar apo me të... Me të jetuar. Aha. Edi? Unë ty shumë të dua. Ngëdën. Ti je me lakin, ju po kaloni, apo? Unë jam me lakin vetëm e vetëm që ti je ma frëteje. Unë nuk e dua atë, të dua vetëm ty, ti e dashuria jetës tim. O, ngadal. Unë jam me Edën dhe e dua shumë, të që thua ti... Unë e di që e me Edën, unë e di se nuk do të flakësh me Edën. Vetëm e mua të mundesh të përjetosh gjitha të poezin që ke për të shkruar. E poezia nuk shruhet pas përjetimeve të tilla, e veçë në rishtë jo nëse e bën pas shpinës shokut më të ngusht. Unë nuk jam prej ati lojnë... Gjesë, si rejtë, jo zemër vetëm për ty. Ti e dashuria jetës ime. Elsa. Unë vetëm ty të dua. Elsa. Ashtu si që duket, unë vetëm...
sepse duket vetja vetja se jam një lesh i madh. Vllaki, unë po nuk jam vllaki. Unë nuk jam vllaki. Unë jam një top muti. Unë nuk jam vllaki. Sa për mu në s'kisha arë tu as njerë, për s'kam qka i bëj Edi të ti. Aj më si e këto. Aj Edi, aj shokuja. Kërkon aj i drutë mirë, por ja që kam respekt me për babë në vetë. Se për ndryshe se kësha lënë as bifeve ju, e më salën e të atë. Ja vizohë, e më të dhe. Ja vizohë. E dhe të rekti. Lena, dua të kem këta gumë në shtëpi. E kam pritur me padurim. Kënga parë është Sunday Bloody Sunday. Sunday Bloody Sunday. Është këngë shumë e bukur, kam dëgjuar edhe në radio. Nuk është këngë e bukur përkundrazi, është këngë e tmerrshme, po disi e tmerrshme në bukurinë e saj. Po ashtu disha të them edhe unë. Merri vishoj. Oti! Didi që e shumë i poshtër? Ha? Unë? Jo, po gjyshi jatë. Po te atë mo, te. E pse? Se zbjetë torpë më të shkrujshë është urë për gazetë dhe të shaj shpajqet e mi, ha? Unë vetëm shkrova atë që mendoj për atë shpajqe. Ti e shumë i vogël, shkruash edhe e shumë i vogël të mendosh për artin tim. E përse atër ju paska shqesuar, ky shkrimi imi vogël për atë shpajqe në tua jashtë madhe, ha? Ti më gjoni mirë, dhe të në pasru gojen mirë kur të flasish për artin tim, në, që ka dimenzione. Unë gojen e pasruj për shdo ditë, për përmendin personale. Dërsa ajo shfaqe juaj nuk meriton asë dhe të përmende. E, e ka trap modit, ty duhet të dvejt torp mërë. Dhe ty... Unë jam e maj vjetër se ti edhe... Po mirë, qofë se qon rrugë duke u dhij, qka duhet ju them, ha? Shfaqe me muzikër. Pas jeni maj vjetër se unë duhet ju përshëndes dhe duhet ju them, vazhdoni agjo dhijuni se ju e dini mës miri se ku dhe si dhijet njeri ju, apo jo? E, mërë, si të dvejt madhe të dvejt. Magarë. Gjitha e lëme djerë, me. Për shpinë ti me më të kam futur. Bukën ti me kënë granë. Dhe bëva jo dhe qo edhe më sharë në për gazeta. Unë nuk e kam sharë ju, e kam shkuar që e shfaqe është diletante dhe kaqë. Nëse me ndoni të rushe, shkuani një tekst në gazetë të mbroni vetë. E ka të trapullë aty, ti e shumë i vojnë. Për e me i kësë s'ke fajt i fajnë e kanë gazetet që i lejojnë qdo ma trapazit shkuve për artin. E atë lungë gojë. Në të teatr që i lejo e qdo ma trapazit merët marë. Oti, djallo. Oti, djallo që shë ki e, ti... Di qysh bre si shumë bre, di qysh pja lidhë si nalë. Di qysh si jetu mpëshurë si për bjetë. E ki po tu që të do shkaravina në për gazeta e... E po me nëse e kinë gjitha ti dalë për bolle, pa maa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 
zëndë. O, keni qeni zjelëshu me mëtë vjetrit, i keni respektuar, o a keni mbajtur bolje që t'ju rinë rafsh, e keni edukuar kombin, kuptohet në frymën e partiz, pasi ashtu ka qenë koha, ashtu ka urdhruar partia. E kur ju spionuan ata që ju i kishit spionuar, e që dole që janë spion më të mëjë se ju, e hangret edhe hytë në burg. Si të vjenë tur, bret, pis, pis! Unë kam qenë në burg për popullin tim!
Por ke qenë pasi në gjysh gjyshtari nuk besoj se sa e ke dashur shokun Tito. Edhe pse i the se kur vdiq Tito ti kesh qarë më shumë se kur ka vdekur baba yt. Shumë gjëra dit ke ti, more. I vi nga miqtë tu, sa ti pi një dy rakia ja nisin e ti tregojnë gjitha, bile në detaje me episodin vazhdime. Ej, aj mos më të rejsh për që më të sotë. Sa e muzika? Sa e roti? A si për bi dhe? O, zërë, o, o, shëtë smiri, shqiptarë, o, të mota. Hajde, shëtë në shëtë në kresë, të në qëtë në kërë. Ja, jo, këtu të mota kresë, dare muzikën atje. O, ti, o, ti, o, ti, mutë, muti. Qës? Ti, që nuk i kje dy lidhje, si si ka qenë në atë kohë. Ti, ti, a ti, ti e kje po shurë në mbrej atë kohë. E, ta një kam shurë, atë kohë në tuaj atë shtronë të atë të mundimshme që po ne përplas një para ftyrës. Nuk dini shkruani libra, koha i ka fajt se koha ka qenë e vështirë kër ju kini qenë trinë. Nuk dini të bani teatr, prap koha i ka fajt se koha ka qenë e vështirë kër ju kini qenë trinë dhe kini vojtër shumë. Mirë be djallë. Mirë be djallë. Qka leshe me po dati? Dua që gjithë ju parazitat një mëngjes të vdis njën të nalini të lirë. Ne në konë tonë nuk mund të marim frymë. Sepse në në rëndojnë komplekset tuaja, frustracione tuaja. A nuk e shini se jeni të ndarë në për grupe e klane ashtu për ndarë një edhe të rinjet, ha? Nuk e dhimë zërë atë, jo! Vetëm e shikoni qefin tuaj, kujt kja ngulni, kam të angatroni! Keni qef sot zë të reja dhe ta duhet ngullin me ju, sepse ju keni duhet të shumë! Ode mati! Ju pildha të nanës që nuk dhimë të sani me suksesin e tjetërit, jetoni si hiena duke u shqyrë me njerime në tjerve, duke u shqyrë me gjakun tonë! Vdis një kretu atë qip shahjetë dhe juet! E kam atër po të tjërët! Ti pajasë! Ma i mua qërë, E ka motë nëjështë! Ti të marrë ti që ke ishmenu me! Ti ti posasaj që ishme ti atë tratarit! I ka i furaj ti! E ka motë! E presi që dite unë tratar, ha? Unë që kam bërë e këtëm që të gjërën të firën që në të tratar! E jura që në kiri patriot! Jo që së të jetë një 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 O, ka t'jallon dhe vrasit ti. Pare që është tash kom për ti që ka e ma... Qaci, qaci! A mos të jallon, e me Dini se nuk du të ngellë shenë nga ju. Du të ngellë asë një shenë që keni egzistuar, që keni jetuar në do njëherë ju mutër, që e rëgjoni hajrin dhe ndot një ambientin ju mutër. Piri, për te nuk du të ngellë asë gjë. Asë gjë! Pas fëmejt e tuje nuk do t'i ruajnë ato shkarabinat e tuje. Do t'i helin në plek! Do t'i vijt tur prej te. E vetë një gjë, që do t'i mbes prej te, janë ato raportet e tua që i ka dërguar në polici për kolegët e tua. Vetëm ato raportet do t'i ngelin në Shqipërën artisti. Artisti i mutit! Të dzorën nga burgu vetëm që u betove se do të bësh informatori, kryesori i policisë. Edhe ishe, këto është kryesor, ishe! E ti? E ke pasur shifrën Hamleti. Hamleti i mutit! Që këtë nëmcuar gjithë kolegët duke mbajtu teatrinë në kontrol. Ju, ju, vrasës, vrasës! Që këne shkatuar. Jetra njerëzish vetëm e vetëm se nuk kanë qenë poltron. Se nuk kanë qenë bytë në pyrës si ju!
досието има Джусма и рапортът още шкрува на Ю. Ю! Ю, прехра! Дюраки, njërën me 5 kokra kafe, tjetën sade, apo? Po, po. Ja, venje, venje! Erë kafe në nësë. Ke filluar të vonoshë. Nuk e si ke qenë më përpara. Javën e kaloru vonoshër 5 sekonda. E, tani ke filluar të vonoshë 15 sekonda. Jam lodhër shumë. A nuk e shej gjithë këj kalabalëk që jenë shtë? A, ju lutëm, pritëni, pritëni, ja. Ju lutëm për mirë kuptim, sepse nuk arritë ju shërbëj të gjithë me një. Ju lutëm, ja, pritëni, se ta pjus këtë zëtëri në këtu. Në regu? Mirë. Okej, okay, okej, okay, në regu, në regu. E, zëtëri, pardon, lartë madharia ju, po prisni dike? Si zakonisht, dike që do të vinja, po? Do të vi, një ditë do të vi. Pa tjetër do të vi. Ndryshe jeta, ka kuptim? Pa, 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 ndryshe jeta nuk ka kuptim. Ajo, mendoj, atë që po e pret, e din aji ose ajo që ti po e pret? Për rëndësi ka kjo, nuk është më rëndësi. Për rëndësi është që unë e pres. Nuk do ishte keqë nëse më zjedhë për kësë djathë. Por, ti e dim pre ati djathë. Po, pre ati djathë si që kanë bërë atëherë, si që kanë zënë i qobani malit sharë. Po, për e dim ti se sot vota nuk ka ko për detajet të tila. Sot është më rëndësi, forma, etiketa. Sot, për e lezove në etiketë se shkruon djathë sharë, ti. Edhe për të jetë prej gjizet ti, do të hash, do të bindish vetën dhe ashtu do të shiosh, pasi duesh të besosh etiketës, pasi etiketa ka licencën, e licenca ka cilësin, e cilësia ka mushterien, e mushteria ka... Hajë të licencën bashkë me atë si e gjojshë atë leshin tjetër, atë mërë veshtë. Tamë, leshin tjetër. Nuk e asë ato speca për celofani që jo vjene era kulosë. Asë ato vitaminën tableta nuk e asë. Nuk e asë. Në pasë që këndër pak të të sesin edhe natyrë, edhe mendoj në tableta, edhe ajrë në tableta, edhe, kësa di, ajrë. Uj, a blena po për nga qeshma? A blej se nuk pjetë kjoj qeshmas. Edhe unë, pra mirë se edhe në kohën e tjerave industriale, vizë globale, ku besimi është më i rëndësishëm se gjithë shka tjetër. Falon. Bravo, bravo. Tani i zgjodhe gjitha problemet. Au, po protesto. Protesto. Duke këthyr shpinën, duke u bëj menqur, duke heshtur. Protesto, ku nuk ke, apo nuk din se qëfar të thua. Protesto, bravo. Nuk jam këtu. Kupto, nuk jam këtu. Për ty nuk jam këtu. Mirë. Qikoj gjithë këtë kalabal qeke në lokal. Në të meru me ata, jo me mua. Shke mbushur 200 vjetë e ende nuk u mësove se si të silesh me klientët. Pa që televizorin qëtë në qka tjetë e pak të najtë? Ja me njërë. Ja, natë shumë me këto pamjet e tua.
Shë më zërën s'ka zëshe? Nuk ka, edhe nuk duhet të ketë, sepse ka shumë reklama, e reklamat mund të të bëjnë keqa, po më kupto, nga reklamat mund të të hipnotizojnë, pas taj mundësh të bëjnë gjërat të... Të lutem, mos u kujdes asë shumë për mua. Të lutem, kujdesu pak më pak se djerë këtu më kja ardhur. Në majë të humbës! A e dikur gjërat të vishin në majët të diçkafit, mendoj diku më poshtë brezit. Bravo, bravo, pas e përparuar, pas ke hipur shumë lartë. Të kujtor, a qëfar të kujtor? Hajde më të rego qëfar të kujtor, hajde. A në gjove, ha? Jo. Si qëfar ju? Ma nuk të gjove, gjë. Nuk të gjove se cilën faqe për pregadisim tani këtu në teatr? Jo. Jare, ti kur gja nuk din, absolutisht kur gja. Abe, gjagja vanje. Të Qehovit? Jo, të babës te. Pse ti din du një gjagja vanje tjetër? Po. Po? Po. Bile edhe ti e një këtë gjagja vanje. Në njo? Gjagjavanjën e Qehovit? Nuk është i Qehovit. E kujtë? Është, ama të mëmë Gjagjavanjën. Që të mendon se Qehovit e ka shpikat karaktera, ha? A personaj? Jo, mor, budala, jo, mor. E ka jetuar vetë. Ti po më duke se sot me laj mirë i ti përzili lachët. Një e këtë dhe ke pa karambo. Ti i ke përzili lachët. Okej, mirë. Shif. Aj është Gjagjavanja edhe bash Gjagjavanja. Mirë, rekë, bash Gjagjavanja. Por si pas teje, këj Gjagjavanja ynë, po mendoj, ku është tani, e? Këtu. Tani këtu? Jo. Primeje që të fillosh të mendosh ndysh, të mos shpifish gjerat të kota për të qirtë. Unë Gjagjavanja, hajde, unë Gjagjavanja, si mundesh me ashtu të më ofendosh, si mundesh të më ofendosh mua që unë që 13 vjetë jetu i qetë në ratin time, me kujtimet i mija, nuk e ngusi aske, nuk më ngusi as kushi, edhe jam rahat, edhe jam mirë, jam mirë. Që 13 vjetë. E pse? Paj, si, që kur mua, paj, që 13 vjetë u bënë që kur më vdicë, që kur unë... Se, pra, a? E se? E qëfar të shumë, a? Be, qëfar shekë ti që unë nuk shumë? E, për ti, që 13 vjetë ti pojeton ashtu kotë. Pa, a? Me qëka i kem bushër këto 13 vjetë? Hajde, më trego, hajde. Hajde me, qëka i kem bushër këto 13 vjetë, a? Me asgjë. E, me asgjë, nuk bushet me asgjë, nuk bushet strajqa me ajre. Ti e pin. E, ti e kulos. Ti e bari. Që ose e shkel në një gomar, ose e dhjet në një lop, ashtë. Lop. E, për ti jeton ashtu në barë.
Pak është të zinjët vryma, por të pëlqenje ke ngrohtë e këtë ngushtlonë. Ti e të mamë si gjagjavanja. Ti si kushjeve, a? Si kushjeti, a? Hajde, hajde më thuj, si kushjeti. Hajde, nëse unë kënë kam si gjagjavanja, e ti nuk këtë shpikur diska për tim, a? Nuk këtë shpikur diska tjetë, a? Hajde më thuj, si kushjeti. Hajde ti, si kushjeve, a? Ti e sigur, si mbreti, ajtje, aji mbreti lirë. Ta mam, ti e mbreti lira! E të shkon. Ta mam, ti e mbreti lira. E ti kur po dalë lepët komplet, edhe ake hip në atë majën e kodrës edhe lufton me erën. Rini lirërë, qaj një pëlqi! Ta mam, ti ke arruar të vëdesish. Prandaj, e ke humbur gjithë qka, edhe je duke hecur mbi tokë si një kufo me gjallë. Po, ke arruar të vdesish, prandaj, edhe ata që kanë arruar të ta qojnë telegramin, ma nuk dinë edhe ku të ta dërgojnë, sepse adresën nuk ta dinë. Edhe qka jeti, ti edhe mbreti lirë, edhe dojnë kishoti bashka. Ave dhe rakijen e pinveresime. Edhe rakijen, e? Ngresha të lëndoj. Unë tjetin se nuk e kam seriosisht. Unë është nuk... Këtë si koti. Pasi nuk kam e këtë të bisedoj. Pasi ti e si unë... Me të vërtet nuk desha të lëndoj. Lukman. Ti ketë dhe. Unë jam kufo me gjallë. Jo, nuk je kufo me gjallë. Kufo ma janë ata të cilët jetoj sa për tjetuar. Ti ke kujtime të mrekullueshme. Fundja, prej se përbët jeta, prej se përbët jeta, prej kujtimeve. Po, por ato janë kese madhë. Peshojnë më shumë, dhe më duke si po ma zënë frimë. Për ne, për fantazmat e kujtimeve. Njeri për thëm, nëse vetë shumë, e kështot më zia që të bësh rezit. Përse një tjetër për thëm, nëse jeton më gjatë, ka mundësi që të bësh edhe më rezit. Ha, ha, ha.
О. Ти де ти вертаєш? Bashkë me kohën. Atë kohën, çdo gjë është ashtu si që duhet të jetë. Nuk e arrij që t'i kthej ngjarjet, por jo edhe kohën. Duhet t'i si unë nga kjo moshë, nga kjo kohë të hynë atë kohë, pasi vetëm atëherë do të kisha mund të shohë se ku kam gabuar. Ndryshe më mund. Ndryshe jo. E koha. Ecën. Ecën. E nuk mund të ndalet. E momentet kalojnë. Momentet pasin, në jetën e njërët ekzistojnë vetëm disa momente që japin kuptim jetës tonë. Ndryshe jo. Ja, provot të shohësh jetën tënde në përmjet momenteve më të theksuara të jetës tënde. Do të shohësh që pare këtyre momenteve ke qenë ndryshe, e pas këtyre momenteve je ndryshe. Ndryshon, them, ndryshon. E kotë flasë, e koha, ecë, ecë nuk thehet, dante nuk thehet prapa. Ditë ishte e djelë. Edi! Po, po, ishte e djelë. Edi! Edi! Shkondi të ti. Po. Ku? Ndiku. Kjo, diku a ka tjetër? Ka. Qa rëmë në nësë? Pilë të nënës time, atje prej ku kam dalë. Mësë kisha dalë ndoshta, do të kishte qenë më mirë. Shtua, do të zhjithë është probleme. Nuk e dinë, ndoshta. Çdo kund është më mirë se në këtë qytet mutë. Këtu më zëhet fryma. Çdo kund vetëm mutë kam, edhe në njerëz, edhe në natyrë. Nëse vazhdoj të jetoj këtu, do të bëhem pjesë e këtij mutë. Kjo më të merron. Deri ata le ta jetojnë jetën e vetë si duan vetë. Ata nuk më lejojnë ta jetoj jetën time, ata më kontrollojnë jetën time. Nuk mund të marr frymë. Po më ngulfasin me primitivizmin e tyre, po çmendën. Nuk mund të qëndroj mes tyre njerëzës. Që asë njerës nuk jam për vetëm miza muti që ushqenë me mutë. Po unë qëfar jam unë në këtë mizë? Ti e
Ezi, ale meni nuk se më të ndohë në jetë. Kërëm të jetë, jetës ti me kuptim. Ne jemi si ata dy peshit tonë në akuariumin tonë. Vetëm... Nuk të ikim as nga akuariumi, as nga njëri tjetëri. Vetëm ti e me ty as gjithë tjetër nuk është rëndësishme, dhe në akuarium edhe në shkretir të jemi nëse jam e ty mirësht. Hej, budala ti e dashuria jetës time, kjo nuk është lojë, është jetë e vdekje bashkë. Dua të shoqen e saj, Elsën. Qfar... Qfar është e... Qfar vithën shka? Qfar kam shka? Kam dhe t'i ka si shyshe lampe, si... Si shyshe lampe, ja kështu. Hop... Qfar gjin shka? Darth... Gjin, Darth, ama Darth për e ty në Darthave... Ku shika kështu ajo, Elsa apo... Po, për Elsën për t'flasa ajo jo që nuk shikoha, të është raket, vjen t'a sosë, shkrej. Ti pas ke ndarë punë, ta kja imi ajo jo, ne, prej të bëjmë kështu, a? Ti t'il me të 2-3 ditë sa t'a frusë ndorëm të Elsën, që ndrujnë njerë, bëjmë pas të rritë bëjmë t'i shka t'duash ma tjetë. Thash jo. O, ti qëfar njeri e ti, be? Njeri ju përhatre ha një kilogram kripti nuk do të tash me një femën që është avion, po qëfar avion i raketës? Do të shohë është. Si do të shohë? Do i kam fëtuar për qitë linjës. Po ti nuk e ke ditë linjën sot? Po e qëfar lesi e ti, po po e din ato kure ka mundi për? E pas ke ditë linjën, a mos deshe tash atë dhuratë të bleja, po? Ja, e përnë që ti ma ke blej një dhuratë, pasaj i thirim këtu një edhe dalim të ku qërë, ku të duash? Shko ti ku të duash, me të bija o nuk bija së kundë. Edi, lësh të kam. Edi, vesh për hatin tim edhe njëherë, lësh të kam, Edi. Lësh të kam, hajde. Ose bëj bashtu e, hajde. O, Edi. Edi. Arin kjo. Hajde ama androj, këtë misha shifës një duke zikur ka silë përshimi. Nuk do të përqej, shtu. Shumë mirë dukem dhe nuk do atë më përqej asë kush, në regu. Shifëta me saj, mese, a, si dukem. A jam das, jam pak, jesë, jepa. Mese. E, a, po, ti do të lëshosh, do të lëshosh atë muzikën që e ke atë kasetën tu për atmosferë. Do të lëshosh këtu dritën e kuqe, do të indezim disa qimin, qëfar atmosferë dhe bota ma për... Oh, Elsa! Elsa! Eja te, lala! Eja se, lala, ndoq! Eja se, lala! Vish për praj, Elsa! Elsa! Eja te! A! Ti do t'i lezosh atë poezit tua, gjitje! A, jo! Lazgushi! Atë poezit që i ka me... Me hyje që rëtullohën nuk t'akmojnë ku... Ti nuk je normal, dëshiron që dy pullave të arecitosh valër i vjetë, a? O ti, po është tu duken ato tanë ditë në bibliotekë, rinjë. Ti në biblioteki ke takuare? Po. Jo, nëse në bife, ej, si më tha jo, Elsa për atë tëndën, ajo jo që nga të bjati një si ti mu duke, ej. Veç mëson, lezon, punon. Elsa! Elsa! Urri, Eli!
Elsa. Mia mede. Kjo është për ty. Interesante, po kjo është magjike, është si thon për sirazh, është fluide, është eta. Ju dy jeni të lindur për njëri tjetrin, a? Nuk i dihet. Ai dihet, hajde. Hajde. Hajde, hajde, hajde. Hajde. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Hajde, si uhtohen? Aeroplan? Jo. Këtohet me anije? Jo. Me tërenë sigurisht nuk e ardhëm.
Pas i që i kam pritur të gjitha trenat që kanë ardhur në qytet. As me tren nuk kam ardhur. Ta pas ke kryturur. Shtu disi. Si është atje, mirë? Mirë. Kisha prit. Prit. Për çka kisha prit? Ja mëngjes. Duk mu të duroja të zgjohësha në mëngjes me një fëtyrë të rej për me. E ti? Martove? Po. Si është, mendoj si e kalojë më gjësë. Mirë, mirë ju edhe mësohë e disë. Po, po mi, Linde? Po, një djallë kam, quhet Edi. Edi? E pse e quajtë ashtu? Pasi të ndjanë shumë, ty? Mua? Ti po talë, që po. Ti vërtet të njërë shumë. Në kërë së mundër, si ka mundësi? Shtë në njërë. E filloj të rritët në mua, në kohën e përgjërimit me të mafë që kishë. Dhe edhe si është për cilër, të ndërë të njërë shumë. Ashtu të duke ty, pasi ashtu ke dëshiruar të jetë. Do t'a shohësh? Si do t'a shohë? Ej, do t'u vi. Do t'u vi të të gjej, kam unë amanet. Që po n'kam unë me ta? Nuk është djali? Po, është djali unë. Dhe kemë në t'i. Eshtë... Njësoj si ti. I egrë. Të gjatë. Në zëmë përcet të marë. Të kërështë nevojë për një pikë ujë, unë do të sjevë një lullë, por kur për ujë do të kërështë nevojë. Pas kërë? Pasë si. Që nga e ditë kërë lërgohë? Nga e ditë kërë të një përzurë. Përse rritë do të zihin? Dhe sa një katë me ty më ka në morë shumë. Që ka e ditë kur ti? Kur unë të... Këmë ka në morë. 35 vjetë. Që do të thotë 12.700
75 ditë, që do të thotë 306.600 orë, që do të thotë. Pse nuk e edhe ma herët? Ku të të kërkojëm? Një javë më pas, ti u thove për të oqeanit, të baba e jytë. Pas të këtë jashtë në ti. E thuaj, këtë ku lënë të inati, apo krenarie e mashku? Këtë drejtë. Këtë drejtë ishte më te për inati se za krenari. E si, prezirë bashkë. Ty të uzdi që të një natë. Këtari që erdo, të kërdojnë një natë, apo? Jam Edi, a mund t'hy, kam një porosi për ju. Shtu pra. Tia i për cilin nëna ime ka qarat shumë. Falni, por... Unë... Nuk e njohë ju. Unë ju njohë, unë. Edhe të shumë mirë. Nëna më la manet që këtë kutit u asellë juve. Janë gjëra personale caj. I ka ruajtur gjithë kohën, thoshte se... Kjo është pjesa jetës saj e cila duhet kthehet këtu. Insistoj që ta varros atje, po
Këto gjëra kërkoj ti kthej këtu, tua kthej juve. Edhe nëna ime kishte një akvarium të njëjtë me dy pesh, me të njëjtat ngjyra. Më falni. Harova. Ushqimet e mia më të sinqerta për humbjen e... Përshëndet. Nëna më thata përshëndet se dhe atë... Laki, ashtu quaj ai miku juaj? Ai... Jo, ai quaj... Lokman. Dore... Janë gjithë i vetë temrën, Laki. Që ta... Lidhë fatin e mirë për vetë. Nuk është këtu. Nuk është këtu, apo... Edhe atë shoqën e saj Elsën e ka përmendur shpesh, ajo këtu është? Mund të gjeni në parlament. Punon atje? Është deputet. Pas ka rritur shumë lartë, eh? Jo, un duhet shkoj. Ka marrë një dhomë në hotel. Ndoshta shikoj ndonjë biznes këtu, nuk i dihet. Jeta duhet jetuar. Miru pafshi. Miru pafshi. Prit. Ndoshta mund t'i botosh të ku në emrin tim. Apo, në emrin tëmë, është njësoj. Është më rëndësi që të... Okej, do i marë. See you. Më ka marrë një mal i madhë sot. Sot, unë do të të shkruaj për atë që ashtu si që shkruam të për malën në lasgushi në poezine, mirë është të jetohet. Këtu kam gjithka. Kam bukë, kam ujë, kam ajrë, është kur këto i ke, por kur njëri u largohet nga
Atëherë njeriu asgjë nuk merr me vete. Asgjë përveç asaj që ka brenda vetes. I merr ndërimet e veta, përgjërimet e veta, mallin dhe kuptohet pikëllimin e vetë. Pasi vetëm këto gjëra ngelin nga jeta e çdo njeriu. Vetëm këto, asgjë tjetër. Asgjë. As edhe një gjë tjetër. Për herë kam dëshiruar që ty të të ketë dashur dikush, ashtu si që të dua unë. Pasi dashuria nuk është asgjë tjetër përveç. Dashuria është...